Festivali Mbar Kombëtar i Humorit po pritet me një interes të jashtëzakonshëm nga publiku shkodran. Shkodra hap siparin për herë të parë për Festivalin Mbar Kombëtar të Humorit, një ngjarje që pritet të kthehet në traditë dhe të sjellë buzëqeshje për të gjitha dhuruesit të artit dhe humorit. Kryetari i Bashkisë Shkodër Benet Beci ka takuar trupën e aktorëve të Shkodrës duke i siguruar për mbështetjen në këtë festival, i cili pritet të ketë një sukses të jashtëzakonshëm duke parë edhe interesin e lartë të publikut. Në shumë i gëzumë që arritëm me bë këtë punë e jashtëzakonshme, javë në humorit, edhe që kena ftu gjithë emra më të mëdhej, edhe ju jeni mikpritësit e gjithë humoristëve, si shënë takonë, në Shkodër. Edhe janë shokë, edhe janë miqë prej kaq vitesh. Edhe bashkojnë, masë ka shkosh. Një jetë të tanë, edhe më duket një super event që me umblet gjithë në Shkodër për javën e humorit edhe duke pas ju kështu si është asedi më i madh. Joni. Është gjë e mirë shumë. Edhe afër është shumë mirë. Interesim më është i madh. Do me falenderoj shumë se po jepni Shkodrës edhe atë gjë që se kështu aktivitete kemi pas, po vazhdojmë gëzimet, edhe me humor edhe me muzikë edhe me miq. Gjatë datave 11 dhe 15 dhjetor, çdo natë Teatri Migjeni do të shndërrohet në epicentrën e të qeshurave dhe kreativitetit artistik, duke mbledhur emrat më të njohur të humorit nga gjithë Shqipëria. Shkodra, si djepi i kulturës dhe humorit shqiptar, rikujton me këtë festival rolin e saj të rëndësishëm si një qendër artit kombëtar. Ky event është një mundësi për të përjetuar jo vetëm të qeshura, por edhe për të festuar traditën e humorit që ky qytet e ka të rrënjosur thellë në historinë e tij.